Mengjes nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin e sotëm 7:05 në Vizion Plus. Sot është e hënë 18 dhjetor dhe ndër të tjera do të ndiqni. Sot në emisionin 7:05 do të ndiqni. PD dhe LSI kanë bërë thirrje për bashkim në protestë kundër qeverisë Rama. Në studio me sekretarin e përgjithshëm të LSI-s, Endrit Brahim Llari, dhe kreun e FRPD-s, Belind Këlliçi. Sa është vlera e shpërblimeve, kush përfiton dhe si do të ndahen në radhët e forcave tona të armatosura me rastin e fundvitit dhe për punën e bërë gjatë përmbytjeve. Në studio me zëvendësministrin Petro Koçi. Administrata publike po u nënshtrohet estimeve si AI-së shtunës, por çfarë synohet dhe kush përfshihet? Në studio me drejtoreshën e DAP, Albana Koçiu. Mjekët japin alarmin për 10 fishimin e të sëmurve nga veshkat, por cilat janë shkaqet dhe pse është rritur numri. Në studio me mjeken Merita Roji. Do të ndalemi te titujt kryesor të gazetave. Pas siglës. Pas siglës. Do të fillim direkt me titujt kryesor të gazetës Panorama. Flet ministri Klosi, makinat para 2009-s dalin nga qarkullimi. Ministri i Mjedisit dhe Turizmit Blendi Klosi sqaron paketën e masave ligjore për zëvendësimin e makinave para 2009-s. Do ta nxjerrë me incentiva materiale në faqen 67. Do na iluminosh pak se ç'është kjo? Po patjetër se ngelesh pa makinë, jo për gjë. Na morën në qafë, na morën. Ngelesh pa makinë. Atëherë. Në kushtet kur je gjatësia mesatare e automjeteve në vendin tonë është mbi 20 vjeçare, qeveria ka nisur të planifikojë hapat konkret për rinovimin e kësaj flote. Këtë do ta bëjë nëpërmjet një pakete masash ligjore dhe rregullative që do të nisë zbatimin në 6 mujorin e parë të vitit që vjen. Sipas ministrit të Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi, zëvendësimi do të bëhet gradual duke i dhënë mundësi të gjithëve të kalojnë në një mjet më të mirë se ai që kanë, duke minimizuar në maksimum kostot. Kush ka makinë shumë të vjetër do të ketë mundësinë të marrë një makinë të përdorur, por në moshë shumë të madhe, duke përfituar nga taksa më të ulta dhe nga iniciativa për të nxjerrë jashtë qarkullimit një mjet shumë të vjetër. Kush ka makinë të përdorur, por jo shumë të vjetër, përmes iniciativave mund të blejë një mjet të ri me 0 kilometër shpret Klosi. Në një intervistë dhënë për gazetën, ministri bën me dije dhe masat që parashikohen të ndërmerren për importin e makinave si dhe për formulën e re të taksimit që do të nisë të aplikohet. Më në brendësi... Ti e ke shumë të vjetër? Jo, më ja, ty mesatare, ca vjetë më poshtë se sa kjo 2009 e këti. E pa atëherë do ta marrësh një me kilometër zero me këto nisma të reja të qeverisë. Dëgjoj. Dëgjoj. Urdhra. Nuk më në brendësi te Panorama do mund ta lexojmë, po të nxjerrim dot 89-s, 99-s një herë, pse vajte nga shpirti 2009-a? Do të ne. Se ka dhe më të vjetra. Rëfimi vëllait si e zhdukën pa edhe mosha mesatare është 20 vjeçare makinat. Po jo, më se kam 20 vjeçare, unë kam për të re. Jo, unë thash në çfarë konkluzioni ka dalë ministria. A që kam 14-15. Mbi 20 vjeçare. Në prag adoleshencë e kam. Kje kujdes në këtë moshë. Rëfimi vëllait si e zhdukën shërbyesen që helmoi Mehmet Sheuç, më tha Kadri Hasbiu. Protesta dhe blokimi i foltores së kuvendit, opozita do të ndalojmë zgjedhjen e prokurorit. Nishani ligji pronave u falsifikua, vendimi kushtetueses s'po zbatohet. Prokuroria e Katanjas mbyll hetimet për Habilajt. Vritet me 2 plumba 35 vjeçari dyshimet për pazare droge. Letër grue seme të vdekun si provë nga Gron Gjekmarka, lexoni në faqen 16. Drejtësia e ndërmjetme likujduese nga Romeo Gurakuqi. Letër anonime nga Leka Bungo, faqen 15 është kjo opinion. Rruga qore nga Veton Suroj. Në lidhje të Berlinit, kur zbulon se babai ka qenë kriminal, këto janë titujt kryesorë të gazetës Panorama për këtë ditë hënë. Shkojmë te shekulli. Krye prokurori, opozita në protestë. Votimi, PD dhe LSI do të protestojnë sot kundër zgjedhjes nga PS të pasuesit të Llallës. Porosit e kreu të PD-s për mobilizimin e strukturave për të sjellë protestues nga rrethet. Deklarata e zgjidhja për protestën të reformohet sistemi politik dhe kushtetues i Shqipërisë. Intervista, Kokdhima, PS dhe PD bashkëfajtore për shkatërimin e drejtësisë. Kryetari i Partisë Zgjidhja shpjegon pse forca politike që ai drejton nuk do t'i bashkohet protestës së sotme të opozitës.
Vendimi Rama firmos për ndërtimin e varrezave greke në jug të vendit. Fjala, burgosja jon është dëshpërimi i reagjimit nga Albin Kurti. Tiranë, taksat për pronën që do të paguen në 2018. Projekt buxheti 2018 do të diskutohet në mbledhjen e Këshillit Bashkiak më 21 dhjetor, rritje rekorde të ardhurave nga taksat. Ekzekutimi në Shkodër, plumb në kokë për pazaret e drogës, zbulohet vrasësi. Tubimi, aktivistët e mjedisit të ndalohen hecet në Valbon. Ndërtimet kanë shkelur me të dyja këmbët kushtetutën, ndërsa qeveria nuk reagon sepse është e shitur dhe ka interesat e veta. Kristaq Bërdzolli, shërbimi veterinar është shkatruar, mungojnë strategjit qeveritare, janë këto titujt kryesor të gazetës Shekulli për ditën e sotme, e hënë 18 dhjetor. Gazeta shqiptare ISSH kush do të përfitojnë nga pensionet e veçanta. Instituti i Sigurimeve Shoqërore, si llogaritet masa e shpërblimit për ndryshimin e çmimit të energjisë, bukës e gazit, manuali i ri. Përballje me të kaluarën, iniciativa që na afron më shumë Europën nga Monika Shoshuri Stafa. A do t'ja dorëzoj Kosova Kosovën Serbis nga Shaban Murati. Qeveria jep 130 milion lek për detyrime ndaj 4 viktimave të 21 janarit. U lirua me kusht nga gjykata, i riu Shkodran vritet e dera e varrezave. Ylli Merja si të kurojnë gurët në veshka. Pësë votohën në kuvend, opozita në protest, kryemati Rama Ik shkatrove vendin. Qashku Kadareja ishte një inspirim në një botë errët, siç ishte Shqipëria së kohe. 4 poete shqiptare do të votohen në Teksas, gazetaria Trëndafile Visha mes të përzgjedhurave. Gjirokastritët nuk kursehen me Partizanin e mundin 5-0. Gazeta Dita, Bajgë kombëtare është titulli kryesor. Kush qëndron pas protestës së sotme dhe thirrjeve të përsëritura për destabilizim të vendit? Çfarë arsyesh ka veç frikës nga një krye prokuror jashtë kontrollit, pengmarrësi që dirigjon tensionimin e Shqipërisë nga zyra e falur për ligjshkelësve shqiptar? Politika në vargje. Arben Duka për Lulin, prokurorin e ri dhe protestën e sotme. Vendimi, përmbytjet, shpërblim për 2917 ushtarak dhe 330 punonjës policie. Do kemi mundësi që në pjesën e 3 të emisionit të jemi me zotin Petro Koçi, zëvendësministrin e mbrojtjes, për të folur pikërisht për këtë çështje, për të mësuar detaje më të shumta. Betri Islami, vetëvendosja mes Kurtit dhe Molliqajt nuk është fatalitet ndarja. Në brendësi, tabuja e mungesës së aftësive shtetformuese të shqiptarëve është rrëzuar nga Mojko Mzeqo. Divertikuloza, kujdesi për sëmundjen që dëmton zorrën e trash, janë këto titujt kryesor të gazetës Dita për ditën e sotme. Të ndalemi tashmë te gazeta Tema, Rama në Bruksel me Mogherinin për BE. Opozita kërcënon me destabilitet të vendit, Basha e Kryematis duam krye prokuror. Kësti dytë për 21 janarin, 970.000 euro për familjet e viktimave. Flamuri merr në dorë skenarin e protestës antena brenda familjes. Protesta bllokon Tiranën, policia kus lejohet qarkullimi i mjeteve. Të gjithë prokurorët e Berishës, editorial nga Merobaze. Berisha dhe Luloja kanë frikë nga Amerika dhe godasin ambasadorin. Është ky një opinion i Spartak Ngjelës. Gjon Dreja, rekomandimet e auditimit përballë menaxhimit. Opozita kërcënon me destabilitet të vendit, Basha e Kryemadis duam krye prokuror, Rama në Bruksel me Mogherinin për BE. Qeveria Rama vendos ndërtimin e varrezave të ushtarëve grek, vendimi disa ditë duhet jetë pas vizitës së ministrit Bushati në Greqi. Harroj në një fjalë. Zgjedhja e kryeprokurorit të përkohshëm dhe përplasjet e opozitës në SBA dhe BE në arsye të kësaj betejë të nisur që më 2016. Përgjimi i Diverolit Trebicka për Saliun e Gërdecit dhe Habilajt për Tahirin. Drejtësia me 2 standarde. Se Berishas hetohet? Kjo është pyetja në gazetën Tema ditën e sotme. Këto bllokimet si kanë organizuar sot? Ti lexoj unë këto akse që të dalë njerëzit akoma nga shtëpitë, kështu që më mirë të dinë se ç'bëhet. Atëherë Drejtoria Vendore e Policisë Tiranë ju bën me dije se duke filluar që nga data 17/12/2017, pra që dje, në orën 22, dhe deri në përfundimin e protestës ditën e nesërme nuk do të lejohet lëvizja e mjeteve në rrugët e mëposhme. Rruga George Bush nga ura Elbasanit, kryqëzimit e sheshi Sulejman Pasha. Spostimet e rruga George Bush dhe rrugicat që kufizohen me to do të fillojnë nga ora 22 datën 17/12/2017 dhe deri në
Dhe sot do të fillojnë orën 7 mëngjesi deri në përfundim të protestës në hyrjet e qytetit dhe brenda unazës së mesme nuk do të lejohet qarkullimi i mjeteve të tonazhit të rënd, të cilat do të devijojnë në unazën e madhe dhe rrugë të tjera alternative. Do ketë devijime të trafikut në shumë akse rrugore. Mjetet e transportit të ardhura nga rrethet nuk do të lejohen në brendësi të qytetit dhe do të parkohen tek terminali në rrugën Elbasanit, Sheshi Shqiponja, rruga Teodor Keko. Në hyrje të kombinatit deri te varrezat e kombinatit, gjithashtu do të ndalohet futja e mjeteve tek ura e Paskuqanit dhe ura e Babrojit. I sugjerojmë qytetarëve të largojnë mjetet e tyre në rrugët e sipërcituara duke lehtësuar së tepërmi punën e policisë. Në të kundërt, mjetet do të spostohen me mjete ngritëse. Gjithashtu luten qytetarët që të shmangin përdorimin e panevojshëm të automjetit ditën e nesërme, si dhe segmentet që të lidhen me qendrën e qytetit dhe rrugën e Elbasanit për shkak të devijimit dhe kufizimeve që do të fillojnë nga oratë e mëngjesit deri në përfundim të protestës, duke ju falendëruar për mirëkuptimin. E kuptove se ku duhet kalorës në Tiranë? E kuptova. Mapo, ja kandidatura e favorite e PS-s, plani i opozitës për protestën. Krye prokurori i ri, majoranca socialiste do të tentoj sot në një klim të acaruar të votojë vetëm me kreun e ri të organit akuzës për një mandat të përkohshëm. Nga kandidatët duket se më e favorizuar është Arta Marku. Protesta e opozitës brenda kuvendit do të përpiqet që të pengojë zgjedhjen e prokurorit të ri të përgjithshëm të përkohshëm, ndërsa nga Pakica pritet të flasë vetëm kreu i PD-s. Basha, nëse nesër sot pra, Edi Rama tenton të çojë deri në fund puçin e tij kushtetues, duhet ta di se kostoja e përballjes do të jetë e madhe. Kryemadhi nuk ka më asnjë gjë që ta shpëtojë atë, as prokuror, as institucione, as avokat, as ministër, as polici. Ky njeri duhet ta kuptojë njëherë mirë që ora e tij ka ardhur. Media italiane, prokuroria e Katanias mbyll hetimet për dosjen Habilaj, ja çfarë thuhet për Tahirin. 2.1 milion euro dëm shpërblim për 4 familjet e 21 janarit. Të lexojnë ndonjë gjë nga kjo e orës së vonë për Habilajt, se më duket se nuk thuhet gjë për Tahirin, po. Prokuroria e Katanias ka mbyllur hetimet për sa i përket dosjes Habilaj, ndërkohë që sipas mediave italiane, emri ish ministrit të Brendshëm shqiptar Sajmir Tahiri nuk është në kapitullin e dosjes në Katania, ndërkohë që në vendin tonë ai pohetohet për lidhje të mundshme me trafikimin e lëndëve narkotike nga i njëjti grup. Meridionews.it raporton se lista e autorëve, se ka dhe kështu të pangjyrë këtu, e ka me të bojë të fshirë, lista e autorëve të dyshuar në dokumentin përfundimtar të hetimeve të prokurorisë së Katanias përbëhet nga 15 persona, ku më i njohuri në atë listë është Mojsi Abilaj. Sipas së njëjtës media, Abilaj është më i njohur jo vetëm për shkak të akuzës si kreu i organizatës, por edhe për shkak se është kushëri i ish ministrit të Brendshëm shqiptar Sajmir Tahiri. Meridionews raporton se të vetmit shqiptar që janë pjesë e hetimeve përfundimtare përveç Mojsi Abilajt janë dhe Maridian Sulej dhe Fatmir Minaj, ku Sulej ndodhet në burgun Pjaca Lanca, ndërsa Minaj do të pres evoluimin e çështjes gjyqësore. Në listën e 15 emrave nuk përmenden Florian Abilaj, Baudin Çelaj, Armando Sulej dhe Nezar Seiti. Erasmus Plus 36 studentë të UET-s nisin rrugtimin evropian në 2018. Ekzekutohet pranë varrezave 32 vjeçari i dënuar për drogë. Angelin Shkrami, i liruar në prill të këtij viti, është gjetur i vrarë në makinën e tij në rrugën që të çon në varrezat e qytetit Shkodrës. Policia gjeti 3 gjoja pistolete në vendin e ngjarjes, ndërsa asnjë prej shitësve ambulant të zonës nuk mund të identifikojë autorët. Ndërhyrja e FNSH-s dhe postbllokjet në pikat hyrëse dhe dalse nuk kanë bërë të mundur identifikimin e autorëve të krimit. Misioni i vetëm i krye prokurorit të përkohshëm është për shpejtimi i reformës në drejtësi, është editoriali i ditës. Presheva një sanduiç tjetër, reagimi ndaj përmbytjeve si një test civilizimi, çfarë mund të bëhet rreth pushtetit të mprehtë të Kinës dhe tinka e përjetshme. Ka edhe një ngërç nga Bujar Kapexhiu, një makinë 2 PM, iniciative gjelbër, është Lalieri me lopat në dorë. Janë këto titujt kryesor të Mapos për ditën e sotme. Ndalemi tek Telegraf. Shqipëria ha portat për kolumbianët. Qeveria ka vendosur në mbledhjen e së mërkurës të heqvizat për qytetarët e Kolumbisë, e klasifikuar si vend aktiviteti, stret dhe tranzitimi kimi. Me këtë VKM, Tirana e konsideron Kolumbin të barabartë me SBA-n, Kanadan, Anglinë dhe vendet e BE-s. Në 5 ditë kanë hyrë 89 persona, ja vendimi i plot zyrtar. Opozita protestë brenda dhe jashtë parlamentit. Majoranca synotës zgjedh sot kryeprokurorin e ri, ndërsa mira mbështetës TPD-s dhe LSI-s do të rrethojnë kuvendin, plani për të bllokuar seancën, paralizimi i Tiranës dhe masat e policisë, reagon Basha, Berisha e Kryemadhi, kandidati Granit Shahu, ankim në gjykat.
Skafi i shpëton policisë së Durrësit nisë drejt malit të Zi, dështimi me operacionit dhe kontrollet në tokë. Një portret ndryshe, prefekti i Koshës, Dori Spirollari, jam atje ku ka njerëz të shqetësuar, menaxhimi i situatës dhe zgjidhjet. Gjendje alarmante në urgjencë, mjeku Petri të vargur rendit 6 probleme që nuk i di Ministria e Shëndetësisë nga kushtet e ike profesionistëve. Forumi për krye prokurorin, protesta e opozitës mes zgjedhjes së vonuar dhe nevojës për ndryshim, flasin Zamira Çavo, Ilir Kaduku dhe Basir Çollaku. Sociale, Enea Tsenko, të bëjmë sa më shumë njerëz të lumtur. Aleksandër Kabali, profesionistët përsëritën nënvlerësuar, urdhër administratës për të dërguar urime qeverisë. Mbyllet kampionati evropian i notit në Kopenhagen, 5 sportistë shqiptar i përfunduan garat e tyre me 2 rekorde kombëtare dhe përmirësim të kohëve individuale. Presidenti Çollaku me rezultatet e arritura notarët treguan se merituan europianin, flasin trajnerët Fetishaj, Cani dhe rekordmenët Aleksi dhe Goga. Përse i duhet qeverisë një prokuror politik nga doktor Eshina Zhupa, është ky opinion dhe koment intelektual të varfrit e sistemit nga Evdal Nuri, është në faqen 8 të ishentitit kryesor të Telegraf për këtë ditë hënë 18 dhjetor. Këtë punë e kolumbianëve nuk në sjarove. Ke interes? Po që shne 89 kilo kolumbian me një frymë, sa u diruan vizor. Me zi e kanë pritur? Okej. Do vëkëmëm ti tani, apo do... Jo, edhe këtë listën nëse arrin në lezësht një hemër, kështu se mos një hemë në një Rene Higita. Shtetet që hynë me vizësh këtu, nuk është se ka emra. Nuk është lista e kolumbianëve të futur. Jo. Ndërsa në çdo seancë parlamentare, në konferenca shtypi, në deklarata në media dhe në rrjetet sociale të 4 viteve të fundit po bëjnë analiza dhe kundër akuza politike dhe personale mes palëve opozit-pozit për kultivimin e trafikimin e drogës, duke krahasuar Shqipërinë me simbolin e drogës botërore Kolumbia Europës, qeveria shqiptare ka miratuar 5 ditë më parë një vendim të firmosur nga kryeministri Edi Rama, me të cilin hiqen vizat e hyrjes në Shqipëri për shtetasit kolumbian. Tashmë janë plotësisht të lirë të futen në territorin e vendit tonë. Propozimi është i Ditmir Bushatit, ministri për Europën dhe punët e jashtme, dhe nga Fatmir Xhafa, ministri i brendshëm, miratuar si vendim nga Këshilli i Ministrave në mbledhjen e datës 13 dhjetor 2017 dhe ka hyrë në fuqi po atë ditë. Menjëherë mbështetur në VKM numër 513 datë 13/6/2013 për përcaktimin e kritereve të procedurave dhe dokumentacionit për hyrjen, qëndrimin dhe trajtimin e të huajve në Republikën e Shqipërisë. Sipas këtij vendimi, çdo kolumbian ose person që ka shtëdësi kolumbiane disponon të drejtën të qëndrojë dhe ushtrojë veprimtari në grup ose në organizat OUF me subjekte ekonomik, kulturor, arsimor, eksplorues, turistik, humanitar dhe fetar. Me këtë vendim, qeveria shqiptare i hoqi kolumbianët nga lista e hyrjes në Shqipëri me vizë të skanuar, duke i bërë të barabartë për hyrje në vendin tonë me shtetasit e SBA-s, Gjermanisë, Francës, Hollandës, Belgjikës, Brukselit, Austrisë, Kroacisë dhe të tjerë vendeve anëtare të BE-s, e të 73 vendeve të tjera të botës, të cilët kanë standarde të larta sigurie në kontroll qarkullimin e shtetasëve të tyre dhe ndaj të huajve që pranojnë brenda territoreve. Sipas këtij vendimi, çdo kolumbian pa damk në shtetin e tij mjafton të trokas në çdo pikë kalimi kufitar të Shqipërisë me pasaport, të paguajë 25 euro dhe futet e qëndron, qarkullon dhe ushtron lirshëm aktivitetin që dëshiron në Shqipëri. Sipas vendimit, për 2 dhe më tepër hyrje në Shqipëri, kolumbianët duhet paguajnë 60 euro. Kujtojmë që e drejta e hyrjes së të huajve në Shqipëri përcaktohet nga 5 ligje, nga 29 vendime dhe nga 98 urdhëresa shtetërore. Në nenin 30 të ligjit numër 108 të 2013, datë 28/3/2013 për të huajt, përcaktohet kështu: lista e vendeve shtetasit e të cilëve hyn pa vizë në Republikën e Shqipërisë miratohet me vendim të Këshillit të Ministrave. Këtë ka bërë edhe qeveria shqiptare me vendimin e datës 13 dhjetor, duke ndryshuar listën e vendeve shtetasit e të cilit lejohen të futen pa vizë në territorin shqiptar. Heqja e bllokazhit kufitar për kolumbianët është bërë para 5 ditësh, e kam thënë 5 herë. Po mirë, lëm tani. Mirë ka bërë. E di qeveria pse ka bërë. Tani këta pagoni 25 euro, 89 veta herë 25, llogaritën nxise. Ka fituar shteti shqiptar nga ato. Marrova unë me telegrafin. Ma s'ka fituar, po puna është të shtojnë. Po se kishte Po parë. hyre 2 herë 60 euro. Nuk ka ulje në këto raste, ka rritje. 55... Jo, me ulje kanë marrë më 2 ose 3 raste, ishte 60 euro. Me 2 raste pra? Më shumë se sa 2-3 raste ishte. Edhe 3, kështu që nga 25... 75. 75 e bën me 60 për fiton me ulje.
55 e perditshme e pavarur në shesh kundër fashizmit të Ramës, pas fitores mbi diktaturën nuk ka më pikpyetje. Shqiptarët e mundin çfarëdo lloj karikature dhe demokraturën e Ramizalis, edhe skafo regjimin e Nanos, edhe narkoregjimin e tanishëm të Edi Ramës. Përpjekja për shndrimin e narkoregjimit në një fashizëm institucional është aq qesharak sa kosa e protestave dimrore do t'i korrë pa pengesa e mbetje, njësoj si dordolecët në fushat me drithra. Sa thellë ishte kjo. Basha, votimi i sotëm hapi që çon vendin drejt destabilizimit, teksa ftoi të gjithë qytetarët i bashkohen protestës para parlamentit. Kreu i opozitës Lulzim Basha u shpreh se opozita nuk do të pranojë kurrë një krye prokuror politik. Ai kujtoi se Shqipëria po sakrifikohet për të mbrojtur pushtetin dhe paratë e Edi Ramës, prandaj është detyra e çdo qytetari që beson te demokracia që i bashkohet protestës së sotme para parlamentit. Apeli ish kryeministri Berisha, Shqipëria në protestë kundër Noriegës dhe narkoshtetit. Fakti, opozita dhe opinioni publik të bashkuar në rezistencën ndaj tentativës që i gjithë pushtetit i kaloi Edvinit. Kryemadhi ti tregojmë Ramës se i mbaroi koha, shqiptarët do e ndalin qeverinë e krimit. Shqipëria, kjo për rrallë drejtësie, rreziqet në rritje në Ballkan, kërkojnë veprime nga brenda dhe jashtë rajonit. Zemrat me çerdhen nga Mehmet Elezi, e vërteta si shpëtoi sigurimit Monsinjor Doktor Zeforoshi. Vatikani, Nën Tereza në Brazil, fal financimit fisnik të biznesmenit Morin, amik special i Papa Franceskut. Jeta në Shqipëri e Blanka Balliçit, persekutimin e komunizmit të huajve të martuar me shqiptar, dhe Valbona Zeneli, një urë midis Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian, janë këto titujt kryesor të 55-s për ditën e sotme. Koloneli Qorduka çfarë na tha Mehmet Sheu në Pashaliman, historitë e takimeve me Titon. Përmbytjet si një test për cilësinë e të gjitha reformave në Shqipëri, koment nga Alfred Peza. Riçfaqet gripi i derit, Shqipëria në rrezik, situata virusi i AH1N1-shit, i njohur si gripi i derit, pritet të qarkullojë në vendin tonë, ndërsa tashmë është i pranishëm në vendet e rajonit. Mjekët infeksionistë paralajmërojnë se ai do të mbërrihet edhe te ne. Në vendet e rajonit përqarkullon dëndur apo më shumë në raport me viruset e grupit A, viruset H3N2 dhe H1N1. Ai që dikur e quani gripi i famshëm i derit. Këto janë viruset që presim të fillojnë të qarkullojnë dhe në vendin tonë, pohon mjeku Pëllum Pipero. Ndërkaq, të gjetur përballë kësaj situate, ekspertët e Institutit të Shëndetit Publik kanë marrë masa duke shpërndarë më herët këtë vit vaksinën kundër gripit për kategoritë e rrezikuara që janë kryesisht të moshuari, stafi mjekësor dhe gratë shtatzëna. Lider në tentativ nga Juela Meçani, psikologjia, sindroma e personalitetit kriminal. Shoku Dritan Leli shpërthen kundër shokut Erion Veliaj. Ai është një mashtrues. Analizë pse po e kërcënon Edi Rama Bashkimin Evropian, lexoni në faqen 2, këto ishin titujt kryesor të Albanian Free Press. Shkojmë tek integrimi. Për kushtetutën dhe demokracinë, sot shqiptarët bashkohen kundër qeverisë së krimit dhe të mafjes. Sot në orën 9:30, të gjithë para parlamentit, sepse vetëm revolta e qytetarëve mund të rrëzojë nga karriket banditët e veshur me pushtet. Kapja e prokurorisë nga krimi shënon fundin e demokracisë. Mblidhet Komiteti Drejtues Kombëtar i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Kryemadhi, arroganca e kryeministrit ka kaluar çdo kufi institucional dhe njerëzor. Luan Rama, kjo majorancë nën kthetrat e grupeve kriminale e kapur nga mafia. Petrit Vasili, pas 27 vitesh, Shqipëria është sot në udhkryqin më të rrezikshëm. Ylli Manjani, kjo është diktaturë e vërtet, mposhtet vetëm me protesta në rrugë. Koment nga Virginia Hall. Se e kërcënon Edi Rama Bashkimin Evropian? Sekretari i përgjithshëm i LSI-së Endrit Brahimllari, kjo qeveri funksionon si band kriminalësh, shqiptarët do ta rrëzojnë atë. Nën kryetari i LSI-së Keri Mehmetaj, ne nuk do të ndalemi, Rama dhe banda e tij nuk mund të tolerohen më. Janë këto titujt kryesor të integrimit për ditën e sotme. Ndalemi tashmë tek Nacional, Vjollca Kuçi, një anafrank shqiptare. Shtëpia botuese Nacional organizon promovimin e romanit të shkrimtares Gjekovare midis dy kohëve. 65 vjet histori e Fakultetit të Mjekësisë prezantohet libri Muza e Kujtesës me autor profesor doktor Gjeladin Çeka. Skënder Buçpapaj, një nga poetët kryesor të letërsisë sotme shqipe, vëllimi poetik jubileu i shiut të shmendur e Skënder Buçpapajt, një libër i nivelit europian. Drama e ndaluar në teatrin e Metropolit nga Mexhit Prençi. Kriza është typit të shkruar nga Petrit Ruka. Muharrem Ahmeti, mbreti i muzikës Tallava, sjell super baladën Syt. Vani Gjuzi me ju në sofër gëzuar 2018.
Roli i misionit të parë të shërbimit sekret amerikan gjatë luftës së dytë në Shqipëri. Sulejman Hari, figurë me vlera të çmuara e arsimit shqiptar. Në brendësi, në xhepin e xhaketës kam para, por puthje poezi nga Skënder Rusi. Hunda e Pinoku tregim nga Konstantin Dhamo. Murgu dhe Andromaka tregim nga Kozma Gjini. E vërteta për Nolin ose fjalët shqipe që tregojnë fillimet e botës nga Entela Komnino. Jetim me Sport Express. Kritika e ka bërë cop. E mirë që u rikthye. E mirë që u rikthye, po varet si u rikthye. Sport Express. Çfarë Express. prisnin? Shulku, titulli 2015-2016 ende në kas. Sekretari i FSHF-s sqaron ambullim për sezonin 2015-2016 edhe pas kërkesës zyrtare të Partizanit për të fituar atë kampionat. Më pas thumbon Bashkim Finon. Luftëtari i mëson futbollin Partizanit, ikën Starova, tifozët e kujt sulmojnë lojtarët tuf, legenësh. Kristala Baza e shënon një gol të rrallë të kujt të bëjnë gabime pafund humbasin thellë dhe përdosin identitetin e fanellës. Ndeshja e ndërprerë, Gjaja shton gafat i mohon penallti flamurtarit. Përmbysja e kampionëve, Kuksi shtyn te utën në Humner, një qytet i dyti. Superliga Skënderbeu Radas SMS rivalëve të zihen për vendin e dytë. Vllaznia Luçi, kjo skuadër nuk rrezikon rënien. Kategoria e parë, fitore tenistike e Tiranës e Ignatia ndal Kastriotin. Kategoria e dytë, Elbasani Poker Orikumi nuk i ndahet. Moshat U17, Besa në Olimp, Tirana presion Vllaznis. Moshat U19, Partizani shkëlqyer, Shkëndia është top. Serie A, edhe Milan i Gatuzos shfryhet shumë shpejt. Spanjë, Barcelona është Super Suarez në format ekstra. Janë këto titujt kryesorë të Sport Express për ditën e sotme. Dalimi tashmë tek Panorama Sport, luftëtari me 5 yje leksion futbolli Partizanit. Juvja kalon Interin Milanin në kolaps. Messi gabon për 11 metrat, por Barça bën poker. Elbasani pa frena, Veleçiku e bën fest. Partizani dhe Tirana sfalin surprizon Besa. Shqipëri Gjermani, kur 50 vite më parë erdhi barazimi monumental me 10 futbollist. Tenis bardh dhe blu, Tirana shkrim po Gradecin. Doriqet Starova, badha në janar drejt Skënderbeut. Moviola e Jeminit, arbitri gabon në Vlorë. Laçi thyen flamurtarin, Duro, arbitri kamikaz. Kampionët Kuksi kthehet i dyti te uta në errësirë. Disa lojtarë të shporën që nesër Partizani nuk është i juaj nga përparim Kabo, është ky opinion në faqen 4. Këto ishin titujt kryesorë të gazetës Panorama Sport për ditën e sotme dhe të shtypit të përditshëm për këtë ditë hënda 18 dhjetor. Do të ndalemi tashmë tek parashikimi i motit, vlerat maksimale dhe minimale në të gjithë territorin e Shqipërisë. Një kronik të përgatitur në lidhje me sëmundshmërinë dhe rritjen e sëmundjeve të veshkave të shqiptarët dhe do të kthehemi në studio të flasim pikërisht për këtë çështje me mjeken Merita Roy, vetëm pas pak.